Shitet apartament 1+1, opsion ideal banimi dhe investimi në Elbasan. Nëse jeni në kërkim të një apartamenti praktik, të rehatshëm dhe funksional, ky është një opsion që ja vlen ta konsideroni. Apartamenti është e tipologjisë 1+1, me sipërfaqe 60 metra katror, i investuar totalisht dhe i mirëmbajtur në kushte shumë të mira. Ndodhet në katin e parë të një pallati ekzistues, i ngritur rreth 1 metër nga toka, praktikisht me 5 shkallë, një avantazh i madh që garanton mungesë totale lagështie, duke e bërë perfekt për familje apo dhe për persona të moshuar. Apartamenti ofron hapësira të bollshme, organizim shumë të mirë dhe është një zgjedhje e shkëlqyer si për banim, ashtu edhe për investim, pasi mund të jepet me qira për qëllime fitimi. Pozicionohet në një zonë të sapo rregulluar nga bashkia, me infrastrukturë shumë të mirë dhe ambiente të përshtatshme për fëmijë. Adresa, Lagja Partizani, zona e pusit që lahet vetë. Shitet 42 milion lek. Një apartament praktik, i sigurt dhe gati për banim, një mundësi që nuk duhet humbur.